Të gjithë rrethuesit e mjeteve që futen në rrugën e Arbrit nëpërmjet rrugës lidhëse të fshatit fshat, përballen me grupa të mëdha që në hyrje të urës të fshatit fshat. Me gjithë problemet që ka ky aks rrugor në shumë segmente, mjashtuar edhe gropat në këtë pjesë hyrëse. Drejtuesit e automjeteve thonë se sa i përket rrugës së Arbrit, ajo ende nuk ka standarde për të qarkulluar në të. Ndërkohë që të tjerë drejtues shprehen se institucionet nuk duhet t'i kushtojnë vëmendje vetëm Tiranës, por edhe zonave të tjera të Shqipërisë. Të gjithë drejtuesit e automjeteve kërkojnë që të përfundojë sa më parë tuneli i Murrisit dhe i gjithë aksi i rrugës së Arbrit të bëhet me standardet e kërkuara, pasi në të kundërt kjo rrugë shumë shpejt do të thetë si ajo Burrel Skuraj. Prania e gropave po bëhet edhe burim aksidentesh në rrugën e Arbrit. Keq fare. Çu do të vazhdojë kjo rrugë? Si ka mundësi? A paguim taksa, a paguim gjitha? Tu do të ketë aksidente patjetër. Nuk e di çka kanë mend për këto. Nuk imagjinoj. Këta kanë mend vetëm të vjetën asgjë tjetër. Sepse erdhi e inauguroi kryeministri këtë. Apo jo. A e bëni hapjen, çfarë bëni? Po pse kështu bëhet ajo? Mirë se hapet tuneli, po riparime pse si bëjnë? Gropa duke shikojnë. Po shtetë vendor, po shtetë qëndror, kush është këtu? Këta i bëjnë, gjitha këta i bëjnë. Shumë keqa, shumë poshtë, sa, gropa të mëdhenja. Ne premtoj se të hapet para një viti, aje tuneli e gjanat, si ka hapet. Thanë që shorë prapës me apë si hapet. Në shpresë, unë jam në me probleme në vjenë. Gropa duke në të merë, dhe sa të barë e rruga Arpiq, presojmë që të bëhet më mirë. E në qëse kryeministri e ka ashtu, duhet ta rishqyrtohet probleme edhe njëherë. Duhet ta shikoj, të vjen vetë kryeministri, të shikoj rrugët edhe shpresoj që të jep atë mendimin e dytë për këtë rrugë. Mendoj se duhet të japin vëmendje gjithë Shqipërisë, jo vetëm Tiranës. Edhe duhet investojnë, duhet mendojnë për infrastrukturën e për gjithë Shqipërinë, sidomos në qëfë se duhet të promovojnë turizmin. Duhet t'i japin vëmendje gjithë Shqipërisë. Edhe ne vizitojmë këtu, por duket sikur kjo ka shumë vite që zgjat kjo histori. Nuk është një vit e dy. Që kur është bërë hapja zyrtare e çarkullimit të automjeteve në rrugën e Arbrit në nëntor të vitit të kaluar, në shumë segmente nuk është bërë mirëmbajtja, pasi as gropat nuk po mbushen më.